Patos për ty të organizoje një festival të 14-in, unë e kuptoj që është një rrugë shumë e madhe për para, edhe një eksperiencë që nuk besoj ju ka vendosur për balë surprizave, përveç surprizës më të madhe të jetës që është humbja e vjosës. Si ka qënë këtë herë? Si ka qënë pato? Po, po ishte shumë shtirë, thamë drejten. Ishte te për shtirë, dhe më thonë, nuk e di se si adolim, thamë drejten, edhe... Am thon, jo vetëm ajo mungesa emocionale që ishte për mua dhe për këtë stafin e prifestit, por ajo vërtet na mungon dhe na ka mungu gjatë kësoj kohë, sepse ajo ka qenë vërtet një motor, një lloj lokomotive që na tërhiqte pas, do të thon, me punën e saj. Ai ka udhëheqë gjitha punët, si e shkurtë e shqipe, edhe më thonë, une gjatë kësaj kohë jam marrë me programim, me filmat, edhe më thonë, kjo ka qenë puna organizative, ka qenë e saj, dhe më thonë, ka qenë shumë shtirë, por gjitha ajo energjia e jonë, më thonë, erdi, më thonë, një loj adrenaline, në mbajti për që ta bëjmë këtë, në fakt për ndertë saj, dhe kjo në mbajti edhe në soli të këtu që ja dolëm, po besoj që ja dolëm, sepse e gjithë kjo edicion ishte dedikuar vjosës, pra ne edhe e vumë edhe, si me thonë, titullin edhe, for her, pra në për të, dhe ja dedikuam posuqse të festivalin vjosës, edhe biles edhe sloganin kryesor që kemi pas për 30 vite, Friendship Forever, pra miqësi për gjithmonë, prej tani tuti do tjetë vjosa për gjithmonë, edhe çmimi kryesor që jepet në festival, që filmi më i mirë balkanik, për cilin pra edhe folim më parë me Gjonin, pra tani tuti do të ketë pra Kynesha e Kuqe, çmimi për filmin më të mirë balkanik Vjosa Berisha. Po mendoj festivali po vije është afër fundit, ne jemi me ndjenjat përzira. E kuptoj, drejtën, krejtisht e kuptueshme. Me mungesë të madhe. Po, me dhimbje. E kemi ndjerë të gjithë, e kemi ndjerë të gjithë, pavarësisht në çfarë pozicioni kemi qenë me prifestin, edhe unë gjatë këtyre ditëve, në të zakonshmen, për para çfarë ka ndodhur, do të kisha komunikuar me vjosën, do të isha mbase në të me lidhje direkte. Dhe prandaj është hera e parë që flasim edhe bisedojmë bashkë, sepse ajo këtë pjesë e kishte sidomos komunikimin me gazetarët për prifestin, që ishte një nga dashuritë më të mëdha dhe nga angazhimet më të mëdha të sajat. Por gjithsesi, Fatos, unë kuptoj që ka qenë e vështirë, ka qenë emocionalisht ngarkesë shumë e madhe, edhe për ju, edhe për djalin, por ju kanë ndenjur afër, miqtë dhe artistët. Po, shumë e vërtet, pra, në fakt është një energji e papame, në tonë e cila një solidaritet, i cili ka ndodhë rreth prifestit, pra një numër i jashtëzakonshëm i madh, i miqve, kolegve, dashamirve, organizatave të ndryshme, cilat na kanë bështet, na kanë bështet prej moralisht, deri te fizikisht, financiarisht, në tonë dhe po të mos tishin ata, naturisht nuk do t'ja dilnim, edhe duhet t'i falenderoj të gjithë, edhe tani nuk po e marr juve kohën që ti përmend ata, por do ta bëj dikur pas festivalit, ti përmend gjithë ata me emër, me mbiemër. Pra, është kriju një lloj sinergjie, një lloj nuk e di, është, më thon, për mua shumë emocionuese me pa gjithë këta njerëz që faktisht duke e çmu punën e vjosës edhe faktisht po e mbajtën festivalin gjallë. Pra i dhanë vlerë edhe festivalit duke tentu që ta mbajnë gjallë, që mos të shuhet edhe që të vazhdojnë punën, duke e konsideru që është i rëndësishëm për industrinë e filmit të Kosovës dhe jo vetëm, besoj edhe për rajonin. Sigurisht, është energjia e vjosës, ajo energjia që ajo ka dhënë gjatë gjithë këtyre viteve të saj në prifest, por jo vetëm, që me sa duket njerëzit po mundohen ta kthejnë pasi një pasqyrë reflektuese. Çfarë porosie të dha për prifestin? Nëse kishte ndonjë merak, besoja është marr edhe në ditët e saj të fundit ka qenë angazhimi kryesor i këtij viti, impenjimi i saj i rëndësishëm. Në fakt nuk është më ka lënë ndonjë porosi, po aja ka punu deri në fund. Domethënë ashtu ka qenë një workaholic, pra dikush që ka pasion punën edhe është marrë me festivalin edhe me punë tjera deri në fund, atë sa ka pas fuqi. Edhe kjo pastaj, domethënë, kështu që i bie që realisht gjysmën e punës veç që e ka bërë vjosa.
Dhe neve na mbeti pasaj të vazhdojmë, po. Dhe Bilesa ajo që është një ndër idetë që e vazhdojmë ne, ndoshta që është ma e veçanta e këti edicioni, është që ishte pikisht ideja dhe iniciativa Vjose që taftojmë festivalin e Odesës pra në Ukrajin, që të vijë në Prishtinë dhe të mbajnë edicionin një edicion të përbashkët, pra Prishtina dhe Odesa të mbajnë në Prishtinë duke marë parasysh luftën në Ukrajinë. Të munguarin atje të bëni bashkë kjo është një veçantë edhe ne... Po, ata janë këtu, pra bile tani po shkon momentalisht pas shpinës, këtu është kinemaja Armata dhe shkon një film Ukrajinas, pra ka një prezencë madhe të filmbërësve Ukrajinës, janë përmi 20 filmbërës që kanë arë, pra është projekti kemi titulu Odessa Beyond Borders, pra Odessa për te kufive, Odessa në Prifest, pra Odessa faktisht po e mba një edicion të vogël brenda Prifestit, edhe i ka sjell me vete edhe shumë kinast Ukrajinas, cilët edhe shfaqin firma këtu për janë edhe me projekte tek kjo dega seksione e industrisë që quhet Prishtina Film Forum, që është pjesë përbërse e festivalit, pra është një dorë zgjatur e jona ndaj Ukrajinës, ndaj kolegëve tanë në nevojë, ashtu si që e kanë bërë tjerët, kur ne kemi qenë në situatë të ngjashme me luftën e Kosovës, kemi tentuar edhe ne ta bëjmë për Ukrajinën.